Mali dhe nisem për në Prishtinë, po më siguro një biletë për në stadium. Të lutem kryeministër Albin Kurti, siguroji Ilir Venozit një biletë për në stadium. Më dërgo një haber dhe unë nesër në mëngjes të nisem nga Tirana me autobus Tiranë-Prishtinë të mbërrij në Prishtinë. Është hera e parë që Ilir Venozi viziton Kosovën, është hera e parë që të them për diçka, po ma bëre, Zoti të bekoftë. Kam shumë dëshirë të jem nesër të shoh ndeshjen Kosovë-Turqi. Gjithsesi, i uroj me shpirt Kosovës nesër të jetë një domethënë nuk e di, një festë madhështore dhe të festojmë për hyrjen e Kosovës në botëror. Do Zoti i madh. Inshallah e dëgjon, inshallah ja shpie në vesh Albin Kurtit. Lajmin që Ilir Venozi kërkon një biletë nga Albin Kurti, një biletë ndeshjeje. Dhe unë jam në Tiranë sot dhe nesër në mëngjes Nisem që në mëngjes në autobuzat në terminali Tiranë Prishtinë. Inshallah e dëgjon o Zoti i madh t'u bëfsha.